Njihuni me viruset më të rrezikshme për shëndetin tonë në 2026. Disa viruse pritet jenë veçanërisht shqetësuese këtë vit, si për shkak se po shfaqen në zona të reja, ashtu edhe për shkak se numri i rasteve pritet të rritet në mënyrë të paparashikueshme. Fatkeqësisht, një vit i ri sjell jo vetëm pritje për diçka më të mirë, por edhe kërcënime të reja ose të ndryshuara për shëndetin publik. Viruset janë në zhvillim të vazhdueshëm, ndryshimi i klimës dhe rritja e popullsisë po i ekspozojnë njerëzit ndaj një numri të madh patogjenësh dhe lëvizshmëria globale lejon që infeksionet përhapen me shpejtësi. Këtë vit disa viruse pritet jenë veçanërisht shqetësuese për autoritetet shëndetësore, si për shkak se ato shfaqen në zona të reja, ashtu edhe për shkak se numri i rasteve po rritet në mënyrë të papritur, raporton Science Alert. Grupi A është një kërcënim i përhershëm, ai infekton shumë specie dhe pëson mutacione shumë lehtë. Pandemia me fundit e gripit e shkaktuar nga nëntipi H1N1, gripi i derit në vitin 2009, shkaktoi mbi 280.000 vdekje në gjithë botën në vitin e parë dhe virusi vazhdon të qarkullojë edhe sot. Në vitet e fundit vëmendja është përqendruar në nëntipin shumë patogjen H5N1. Gripi i shpendëve, edhe pse u shfaq për herë të parë tek njerëzit në vitin 1997 në Kinë. Zbulimi i tij i fundit tek lopët e qumshtit në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka ngritur shqetësime serioze. Kalimi i virusit nga zogjtë e gjitarit rrit rrezikun e përshtatjes së tij me njerëzit, me prova se transferimi nga kafsha tek njeriu ka ndodhur tashmë. Pyetja kryesore për vitin 2026 është nëse H5N1 do të fitojë aftësinë për të transmetuar nga personi në person një parakusht për një pandemi të re. Vaksina ekzistuese të gripit nuk ofrojnë mbrojtje të mjaftueshme, por po bëhen përpjekje për të zhvilluar vaksina specifike.